Mirë i kthyer në studio. Tu jemi po ku të shkojmë, ku të shkojmë. Përveç se po bënim praktik fishkëllim. Po, jemi ti nuk di si fishkëllesh? Më del kështu si më del pa ajër. A del ashtu? Më del. Ti anisi? Ti anisi? Po ti del ti? Të futesh në një farë mënyrë të studimit të horoskopit për shkak se duhet të bësh këtë leximin dhe çdo njeri që lexon një informacion, vetvetiu fillon me informacion vetjak. Ti merr informacionin që ty të duhet, të nevojitet. Për shenjën e dashit, ti ke mësuar ndonjë karakteristikë për shembull si çfarë ka? Jo, jam dobët me këto me të drejtën, unë jam astrolog i mirë fillt. Unë e marr nga astrologët më të mirë. Dakord, po që ka filluar kjo gjë për shembull që njerëzit tashmë edhe kur ulesh në tavolinë thonë që ne po na puqet shumë. Jo, po na puqet shumë muhabeti, ti duhet të jesh e shenjës së këtij ose të shenjës së kësaj dhe fillon edhe ti. Po në shumë raste ja fusin kot. Ti duhet të jesh dashton, ja. Ndërkohë jo, ju jo. E di ku dallohet ja ta them unë. Nëse ti vazhdon dhe ke një argument të fortë dhe i e bindur për argumentin tënd, dhe thonë që ti duhet t'jesh ose Dash ose Luani, sepse këta janë dy shenjat më kokforte që nuk heshin dorë. Kjo ndodh. Ah, pra, po ja, për këtë e kam fjalë. Se pastaj, për pjesën tjetër të parashikimit ditor, javor, mujor, nuk flasim dot ne. Flasim vetëm astrologe dhe një ndër to në fakt është Denisa Shyle dhe ne nuk e kemi në studio këtë herë, ta kemi lidhje me Skype nga Turqia. Do të na tregoj se si do ta kemi muajin shkurt për gjitha shenjat. Sigurisht ne jemi kurioz, po s'duhet të bëhemi egoiste. Ne jam kurioze për dashin si gjithmonë, por edhe për ashendentin tim shigjetar, që tashmë e kam mësuar më së miri. Jemi gati. Por jemi gati. Mirëmëngjes Denisa, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Si jeni? Mirë, si ka nisur dita për ty? Faleminderit, mirë. Po të mirë sot. Po shyshyr. Ole, patë shkëshu ditën dhe javën. Ka lezet kur nisë më optimizm dita. Goxha mirë. Unë jam person më gjithë, si kështu që fillon dita mirë. Dhe unë jam shumë në rëkja. Dalon nga ora që lidhesh me ne. Mirë se erdhe. Mes nesh. Denisa, janë nisim shumë e shpejt, me qënë se njërëzit janë shumë kurios, sa erë që flasin për horoskopin. Ne do mësojmë ditën sot me se si do tjetë për gjitha shenjat, muaj shkurt, apo jo? Po, pa tjetë. Ok, nisja është për ty. Në përmëdhe shumë të shkurtër, vetëm për muaj shkurt, për qëfar duhet kemi kujdes. Erë në fundit që kam qënë tek studia, juaj kemi folur për muajnë djetor, dhe faktikisht muaj djetor është e një muaj tranzicioni, po të thonë dhe atëherë. Sepse ishte një muaj ku, si të tuash, unë grit pluhur, i fillon të shkullnim gjitha gjyrat që nuk kishme efektivitet për ne. Ndërkohë që muaj e tjanar, që të muaj tjanar kësë që së bashdoj, gjitha gjyrat që nuk kishme vlerë për ne fillon të zhdukesh, nëse futën shumë gjyra elementet të reja një dhe ndërkohë që muaj shkur, tashmë ne e bim pa shumë të qëfar kemi për balë, dhe është muaj ku duhet të bëjmë plane dhe situasht të bëjmë plane edhe afat shkurtë për dhe afat gjata dhe të jemi shumë të kujdesim për gjërat që kanë vërtet vlerë për ne dhe për gjërat që si të thuash janë imponuar edhe nga ambienti po edhe nga kushtet si të themi. Pra ne duhet jemi shumë të sakt në kuptimin që duhet të dim mirë se çfarë kërkojmë në jetën tonë dhe të bëjmë plane më afat gjata tashmë. Ato që janë më të vlefshme të shëndetshme. Domethënë ky do të jetë muaji i planeve. Po, ky është muaji i planeve. Okay. Na bëj një përmbledhje të mirat dhe të këqijat, le të themi kështu, të muajit shkurt për të gjitha shenjat. Çfarë duhet kemi kujdes dhe çfarë na pret e mirë? Po, po i filloj atëherë nga dashi, nëse okay. Dëshironë. Po. Patjetër që te dashi qëndron mirë. Shenja e dashit faktikisht gjatë këtij viti është një nga shenjat e cilat do të jetë më me fat. Ose më rikthehemi është një nga shenjat e cilat do të ketë më tepër ndikim. Ky fati faktikisht do të kuptohet më mirë pas një viti, sepse atëherë do të fillojnë që të sheshohen më tepër gjërat, por për muaj shkurt, le të themi, muaj shkurt do të jetë muaj në të cilën dashi do të vrapoj pas ëmbrave të tij, do të zhvillojë shumë anën e tij shoqërore dhe do të merret më tepër me, si thua, me zgjerimin e kësaj shoqërie dhe çdo cikël që ka pasur deri tani do të fillojë të kalojë në një pikë si të thuash përfundim, do të fillojë të marrë frutat e gjithë punës që ka bërë deri tani. O zot, po na sheh zoti.
O fjalë të tilla të ëmbla thënë gjithmonë. Ndërkohë që pas mesit të muajit të them, pas datës 19 pak a shumë, mund të vëmë re një rritje në anën ekonomike, por që nga ana tjetër, mund të vëmë re edhe disa ndryshime, si thosh, do të jeni të kujdesshëm, ju të dy, do të jeni të kujdesshëm për sa i përket shëndetit. Mund të keni edhe ndryshime në rutinën e përditshme, mund të ndryshoni disa pika të vogla në vendin e punës, ose mund të keni rritje apo mosmarrveshje të vogla me kolegët tuaj. A, këto s'na duen, Denisa. Jo, Denisa, ne të presim nga ashendenti në një shpresë deri këtu. Këto s'na duen, këto të fundi që dhe s'na bëj pun. Në këtë pikë, në këtë pikë, në këtë pikë, dhe në tash. Okay. Këto të shkërë më të zini shumë herë më thjesht, që se shikoni që kemi një mos marrëveshje me kolegu tojë, për që më thonë, ha, këtu më dhe të rirë hapë, Okay. E, po mirë. Do hapim rrugë, da që da hapi rrugë, nuk e di do me thëmë, po okej, okay, do hapim rrugë, u pa puna. Tani Demi, ndryshimet më të mëdhaja do t'i ketë në karierë, do t'i ketë rritje të madhe shumë në gjithë këti muaj, por edhe për persona që nuk kanë rritje, si tu ashtë që bje të rej me një herë, do t'i ketë një ndryshim të i masë të madhe, mund të hedhin hapa, mund të marrin hapa shumë të rëndësishme, për zhvillimin e tyre në karrierë, do të kenë, si thosh, kontakt ose më kemi ndryshim për sa i përket marrëdhënieve që kanë me drejtorët e tyre, me pronarët e tyre në vendin e punës, si dhe me figurat e babait, që janë babait edhe në shtëpi, por edhe me si thosh, figurat e cilat ata kanë besim dhe marrin mendime dhe kanë, si thosh, një marrëdhënie pak a shumë si me babain, si thosh. Ndërkohë që pjesën e dytë të muajit, më falni, pjesën e dytë të muajit do të vëmë re që për demat do të ketë një zhvillim përsa e përket jetës kryesore sentimentale, mund të kenë lidhje të reja, gjë që është, si thua, një pjesë për cilë për demat kanë ngelur shumë e kufizuar deri tani, ose për personat që janë aktualisht në një lidhje do të ketë një zhvillim për mirë, problemet që mund të kenë pasur deri tani do të zgjidhen dhe do të kalojnë në një periudhë pak a shumë më stabil dhe do t'je më të bindu për personet që kanë në krak. Ndërkohë që për ata që janë të martuar dhe kanë fëmijë, mund të merren me tema përse përket fëmijëve të tyre dhe mund t'jetë edhe një periudhë për të cilët demat mund të bëhen me fëmijë ose mund të marrin mendime për të marrë me fëmijë, gjithmonë i shkurt. Përsa përket binjakëve, binjakët pjesën e parë të muaj do të merren me tema përsa përket kulturës së botës së jashtme, mund të mësojnë gjuhë të reja ose mund të bëjnë ndonjë udhëtim jashtë shtetit. Në të njëjtën kohë proceset gjyqësore të cilat nuk kemi pasur deri tani mund të kalojnë në fazë mbyllje ose mund të kalojnë në fazë zgjidhje, le të themi. Në përgjithësi, përsa i përket binjakëve, pjesa e parë e muajit do të jetë disi pozitive, do të jetë një fazë zgjerimi, le të themi për ta. Mund të marrin një orë të ndryshme siç e thash dhe mund të marrin dhe edhe kurse ose mund të marrin edhe trajnime për të zhvilluar anën e tyre kulturore edhe përsa i përket vetes së tyre, zhvillimit të tyre personal. Ndërkohë që pjesën e dytë Ndërkohë që pjesën e dytë të muajit, ajo çfarë do të merren ata do të jetë me shtëpinë e tyre, ose mund të bëjnë ndikorim për sa përket shtëpisë së tyre, mund të ndryshojnë në vendin ku jetojnë, mund të problemet ose mosmarrveshjet që mund të kenë me prindrit e tyre në këtë periudhë të zgjidhin, ose mund të dalin në pa tema të cilat ata nuk kanë qenë të sigurt deri tani ose që mund të kenë ngjerrë nga fëmijëria, le të themi. Dhe këto tema do të arrijnë në një pikë, domethënë, sqarimi tashmë, edhe pse mund të mos jemi një mund ta mos arrijmë në pikën e sqarimit të plot, mund të themi që është në një proces i cili do të jetë, si thua, ai hapi i parë drejt sqarimit të tyre total, edhe në brenda familjes, por edhe vetë person. Prandaj edhe për binjakët, ky muaj faktikisht është vërtet shumë i rëndësishëm. Është pikërisht muaj ku mund të bëjmë plane edhe për udhëtime për jashtë shtetit, por edhe për sa për që do të kemë brenda për brenda familjes. E morëm vesh binjakët, domethënë, që ndrojnë të kujdesshëm. Po jo vetëm kaq, por është ka shumë interesante e binjakëve. Jo po plane, jo po informacione për jetën e vetë, për familjen. Bravo. Doja pak binjakës. Tisha njëri nga binjakët pak dhe nësot. Binjakën tim tjetër. Kë kemi tani?
Nuk e di se ku e kemi në hartën tonë, do të gjithë kemi binjak në hartë. Nga pak prap. Po, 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 po. E drejtë, qëndron. Aha. Përse përket gaforës, tani gaforës parë do të merren më tepër gjatë pjesës së parë të muajit, deri pak a shumë në datën 19-20 shkurt. Ajo që do të merren më tepër do të jetë me tema të anës së tyre materiale. Mund të bëjnë planet për të siguruar një jetë përse e përket pjesës tjetër, do më thënë, të bëjnë një plan më fix, ose më këtem një plan të, për të cilën do të jenë më të sigur të letë temi, do të sigurojnë anë materiale, nërkohë që mund të marrin edhe kredin, nërkohë që mund të marrin edhe borgje, për të siguruar këta në kërë materiale. Që janë këto gaforë me borgje, më Denisa, manë. Ne fillovim gjesin me borgje sot. Gafore dhe da ke prasish. Po? Shumë në ndryshim, si në mos përse e përket karierës okay. Dhe vëndit të jeton, ose familjes, ose shtëpis. E pra, po, do ndryshoj karriera e gafores, apo jo? Karriera do ndryshoj, ka filluar të ndryshoj. Ka filluar, si kërështë. Po, atë e dim, e morëm vesh. Baza, si të tuash për bashkimin e jetës, saj, do të... Por shumë në karierë, do të vej bazat për të pasur një karierë më të sigurt, mund të hapi vetë një vend, pra ne mund të marrë duhet dhe kredi, mund të hapi vend një vetë vend biznesi, ose mund të bëjmë gjithë mënyrë të reja për të fituar anë materiale, pra ne kjo është të që do të marrë kredi, nuk është do marrë kredi për të futur në forqë. Kredi për të përmirësuar vetën. Pa. Pa, bravo, ja, pra një gafore që më bëndon. Ka lezet, lutë. Tani, sy e vesh, sigurisht, kush nuk do që do të gjoj Luanin, kush nuk ka një Luan në jetën e vetë? Po, për Luanin, ajo qëfar do të merit Luanin, gjatë muajt shkurt, ose më tem pjesën e parë të muajt shkurt, më tepër do të jetë me martesën e ti, do të vej shumë mres, dhe mos pas datës 10, do të kemi një hënë të re në shëjën e ujorit, dhe i cila bëllet përbalë me Uluane, pra në të filloj të vjerit qëto gjë që situasht e kalon pas dore dhe rritani, që i ka neglizhuar, përse përket martesë të ti dhe mardhënit që ka me partnerin e ti. Këto partnerë mund t'jen edhe përse përket vëndet të punës, ose biznesit, pra do t'jen gjitha temat të cilat a i mund t'i ketë në pas dore, mund t'i ketë neglizhuar Uluane në këtë pik, të filloj dhe do n'gjelit i detyruar në të temë që të meret me këto tema. Ajo çfarë ka ndodhur deri tani pak a shumë, sidomos që nga mesi i muajit janar, është që Luani mund të ketë ndjerë pak atë në egon e tij, që është munduar që të bëjë më tepër, si thua, të nxjerrë veten e tij në pa, ndërkohë që gjatë muajit shkurt do të ishte detyruar që të mendojë edhe për partnerin e tij, për martesën e tij, për lidhjet e tij. Prandaj ky muaj është Luani shumë i rëndësishëm, do të jetë si thua baza e vazhdimit ose e mbarimit të lidhjes që kanë aktualisht. Muaj reflektimi për shenjën e Luanit, pra. Po. Në të gjitha krahat reflekto ka Luani këtë muaj. Po. Po, kushte vetë biznesi. Ato që kanë partneritete le të themi. Po. Gjitha temat që kanë partneritet me Luanin, këtë muaj do të jenë shumë të rëndësishme, do të bien shumë, do të dalin shumë më pak. Ndërkohë që për sa i përket Virgjëresha ajo çfarë do të merret më tepër do të jetë me rutinën e saj dhe me vendin e saj të punës. Ajo çfarë do të preket më tepër Virgjëresha do të jenë përse përket çështjeve të përditshme, mund të ketë probleme përse përket shëndetit, por do të jetë probleme shumë, si thua, kalimtare, më të themi, do të jenë ato që do t'i bëjnë të vejë re që duhet të kujdeset më tepër për veten e saj, për shëndetin e saj, duhet të krijojë një rutinë dhe një dietë më të shëndetshme për vazhdimin e jetës së saj. Do të jetë një muaj, si thua, vërtet ku do të jetë detyruar të shikoj shëndetin. Prandaj dhe për sa i përket Virgjëreshës është një muaj vërtet i rëndësishëm. Okay. Është ai ku do të vëjë themelët, do të themi, për vazhdimin e shëndetit, për vazhdimin e rutinës, pile dhe mund të ndryshojnë edhe stilin e tyre të veshjes, mund të bëjnë një stil që të bie pak më tepër në sy, që të mund të jetë pak më tërheqës të themi, që të mund të bje dhe të parë. Që ke interesante kjo. Bravo, Virgjëresha, do guxo kanë të muaj. Do guxo që në veshje, pa. Pra ndaj dhe është një muaj vërtet e rëndësishëm për Virgjëreshën. Okay. Që pak të duke të që për të gjithës, që tharë sepse është muaj ku do të bëjmë plan për vazhdimin e jetës to, po që për Virgjëreshën do të preken në këtë pik, do të ndikojmë atër përse për këtë ansë të shëndet, rutinës e përgjithshme dhe vëndit të punës. Pana sentimentale e Virgjëreshës?
Ana sentimentale e përgjëreshës, për momentin është thuash në vazhdim, nuk është se ka një ndryshim themelor, por që duke që në momenti që fillon dhe kujdesit më shtepë për shëndetin e saj, jo gjatë këti muajnë do, por gjatë muajt mars dhe prils, do mos do të vejmë rejshë, do të ketë një ndryshim shumë kolosal përse përketjes e tërë sentimentale, se të do të arin një pas që lidhjet e tyre do të bëhen më stabil, ato që kanë, ndërkohë që ato që nuk kanë lidhje, mund të krijojnë dhe lidhje të reja, në mos gjatë muajt mars, për lidhje të reja. Ndërkohë që stabilizojnë do të flasim sërish bash për muajin mars. Do shkojmë në zgjendje është virgjëresha. Vazhdojmë. Tani e humb basun, nuk di kush është më. Po, tani gjithmonë e humbim ne këtu. Kush është? Peshore. Peshore. Po, po, po. Peshoret këtë muaj, për personat të cilat nuk kanë lidhje, ose që janë vetëm, ajo që do të merre më tepër, do të merre me personat të rinj që do të hynë në jetën e tyre, mund të kenë lidhje të rinja, ose lidhjet aktuale, do të kalojnë një periudhë më tepër romantike, por që do të fillojnë dhe të vejnë re shumë herë më tepër problemet, që mund të kesh shkaktuar vetes deri tani në marrëdhënie që mund të kenë pasur deri tani me partnerët e tyre, në të njëjtën kohë, peshorët, ata që nuk kanë fëmijë, mund të mendojnë që të bëjnë me fëmijë, për ata që kanë shumë tema për fëmijët e tyre, mund të regjistrojnë në kurse, ose mund të merë më tepër me anën e tyre kreative, mund të fillojnë dhe të fitojnë lekë përse përket anës e tyre kreative me hobit e tyre. Është një periudhë faktikisht shkurtit, kur çdo plan që do bëhet, çdo plan që do bëhet përse përket jetës e tyre sentimentale dhe anës e tyre kreative, do të kthehet në një plan afatgjatë. Për ne këshilloj të gjithë peshorëve që të jenë pak më tepër në ekuilibër dhe të mundohen që të bëjmë pak më tepër gjërat si të thuash për veten e tyre, sepse kanë tendencën që të ta bashkojnë veten e tyre shumë me personat që kanë afër tyre, të bëjnë njësh, domethënë si të thuash me personat që kanë afër tyre, dhe mund të harrojnë veten e tyre. Prandaj gjithë këtë muaj ajo që këshilloj më tepër është që të mendojnë më tepër pak për veten e tyre, sepse këtë muaj do të dalin vërtet në skenë, do të kenë mundësi që të krijojnë diçka stabil edhe për të ardhmen e tyre. Prandaj është më vërtet shumë e rëndësishme për personat. Mesazh shumë i mirë. Po. Vazhdojmë. Po. Ndërkohë që përsa e përket akrepit, pjesa më e rëndësishme që do të ketë akrepit do të jetë familja e tyre dhe shtëpia e tyre. Gjatë muajit shkurt, sidomos gjatë pjesës së parë të muajit shkurt, ajo që do të vijë tre më tepër do të jetë ndryshim kolosal përsa e përket familjes së tyre. Gjitha marrëdhëniet që mund të kemi brenda familjes së tyre do të ndryshojnë. Sidomos marrëdhëniet që mund të kemi me nënën e tyre, përse përket akrepave, do të ndryshojnë, çdo gjë që mund të jetë toksike ose çdo gjë që mund të jetë, si thua, që nuk shkon përse përket këtyre marrëdhënieve, do të vihet në reflektim. Prandaj dhe gjatë muajit shkurt mund të bëhen plane afatgjata për të krijuar një marrëdhënie më të shëndetshme përse përket prindërve të tyre, sidomos nënave të tyre, por që për personat të cilët nuk arrin të kishin marrëdhënie që nuk funksionon, mund edhe të vendosin që të kenë një marrëdhënie pak më të, si thosh, të lënë kohë vetes së tyre për të shëruar, si thosh, larg këtyre marrëdhënieve. Okay. Në të njëjtën kohë, nga ana pozitive, mund të ndryshojnë vendin ku jetojnë në një vend më të mirë kësaj rrade, ku mund të ndjehen më mirë për veten e tyre dhe mund të bëjnë edhe ndryshime brenda shtëpisë së tyre nëse janë aktualisht persona të cilët janë të stabilizuar nga pian. Mund të bëjnë ndryshime, mund të bëjnë dekorime të reja dhe mund të futen në një fazë, si të thuash, do të jenë pak a shumë të zotit dhe vetën së tyre dhe mund të edhe të marrë një shtëpi, mund të edhe të blejnë një shtëpi. Do investojnë, interesante, po, me fokus në familje gjithmonë, po. Po, gjithmonë fokus do t'jetë brenda për brenda familje, si të themi, dhe e pati të rëshë e brenda tyre, po. Tani jemi të rëshë? Jemi të kështë gjetari, ta shëtë me të rëshë. Tu, edhe këtu ki kujdes. Aha, jepi. Tani, shigjetarje faktikisht do t'jeti ndarë në dy pjesë pak e shumë, deri në datën 19, edhe pas datës 19, deri në datën 19, temat më të rëndësishme do t'jen udhëtime brenda për brenda vendit dhe marrëdhënit që ka me vëllezërit dhe me motrat e tyre. Tani, ky është muaj, siç e thash, është do të kryejmë bazat ose do të bëjmë planet për punët afatgjatë. Prandaj në këto tema, përsa i përket shigjetarit, ata do të merren gjithmonë me temat si thua, do të kryejnë mundësi për të bërë udhëtime shumë të shpeshta brenda për brenda vendit.
Ose mund të kryejnë marrëdhënie shumë herë më të mira me vëllezërit dhe motrat e tyre. Mund të zirojnë atë rritjen e tyre shoqëror ose më tepër rritjen e tyre të ngushtë, më tepër se rritjen e tyre shoqëror. Vetëm që takohen çdo ditë, mund të kryejnë marrëdhënie më të thella dhe më të vlefshme. Të gjithë personat të cilët nuk kanë vlerë më për ta ose që i pengojnë për të ecur përpara në jetë, në këtë periudhë do të shmangen ose më tepër do të largohen vetvetiu. Përse përket pjesës së dytë të muajit, për shqetarët, ajo do të jetë e rëndësishme, do të jetë karriera e tyre, do të shikojnë një rritje vërtet të madhe për karrierën dhe marrëdhëniet që mund të kenë me prindrit e tyre, sëmos me babain e tyre, do të jenë në një fazë, thua, edhe kjo rregullimi, atëherë kur do të bien, si thua, më mirë në pah rolet dhe do të krijohet një marrëdhënie shumë herë më e rëndësishme, e njëjta gjë do të jetë edhe vlefshme në vendin e punës, në karrierën e tyre. Përsa i përket pronarëve dhe përsa i përket më tepër drejtorëve të tyre, do të jetë marrëdhënie që do të rregullohen, që do të kthehen një pjesë të rëndë të shëndetshme, por që normalisht për të kthyer në diçka të shëndetshme mund të kenë edhe si thua mos marrëveshje të vogla, por që siç e thash do të tejkalohen, do të ketë mundësi për të tejkaluar në mënyrë më efektive, le të themi. Prandaj do të jetë një, domethënë, si mos pas muajit mars. Po, do të vëmë re një rritje goxha të madhe përsa i përket karrierës për ka filluar të më pëlqejë edhe shigjetari. Po, kemi filluar të ndjejmë veten pjesë. Po, kë kemi tani? Pak me shpejtësinë ai ku ka. Po, tani kemi bricapin. Tik bricapin, për më rëndësishme për bricapin. Pjesën e parë të muajit do të jenë temat materiale, por përsa i përket vlerave të vetvetes dhe fitimet të cilat ka ai vetë si person. Gjatë këtij muaji do të marrë, si thua, investimet që mund të ketë bërë deri tani. Pjesën e parë të shkurtit do filloj të marrë mbrapsht. Çdo gjë që mund të ketë, si thua, puna e tij mund të ketë një rritje dhe mund të marrë përsëri vlera të mëdha materiale dhe në të njëjtën kohë do të filloj të vlerësoj veten e tij më tepër. Anën e tij, si thua, kohën e tij do të filloj ta vlerësoj edhe më tepër, prandaj edhe do të vëmë re një rritje vërtet të madhe për sa i përket anës të tyre materiale, sepse do të vërsërë dhe vetën e ti. Bricapët vdesin pak për atë të shkret anë materiale. Po, vdesin. Bricapët fajt të kiqë në kërës vdesin qik për karierë, dhe normalisht në shumë jo vjen anë materiale, pra na edhe këtë muaj, ajo do të ndodhë kërës, sepse janë kujdesur shumë për karierë në tyre, këtë muaj do fillojnë të marrë më rapë, se të që janë kujdesur, kjo është ideja. Kërë të ujori? Po, tek ujori është shenja e cila do ndikohet më tepër, sepse jemi faktikisht në spinën e ujorit, shumica e planetëve, të gjitha planetët personale, që është Venusi, që është Merkuri, që është Marsi, janë dhe do të kalojnë gjithë shkurtit në shenjën e ujorit, prandaj ujori është shenja e cila është më ndikuara e muajit, normalisht. Gjatë këtij muaji do të merret më tepër me veten e tij, do ndikimin më të madh do të ketë ndikimin personal, do të ketë një rritje shumë të madhe personale. Të gjitha problemet që mund të ketë shkaktuar vetes së tij gjatë këtij muaji do të vijnë shumë në pah, prandaj do të jetë detyruar dhe nga ana tjetër do të ketë fatin e mirë që të zgjidhë të gjitha problemet që mund të ketë shkaktuar vetes së tij. Kjo do normalisht do të ndikojë shumë edhe për sa i përket marrëdhënieve të tij që ka brenda përvendja martesës dhe marrëdhënieve që ka për sa i përket gjitha rrethet të tij shoqëror. Është një situatë më vërtet shumë e rëndësishme për ujor sepse do të kenë ndryshim kolosal për veten e tij. Okay. Do të shikojë çdo anë të tij të errët dhe do ta tejkalojë. Domethënë ajo do jetë i detyruar, por është detyrim për mirë, domethënë kjo është vërtet detyrim i për mirë. Mund të jetë shumë e vështirë, ndoshta në disa pika, por kjo është vërtet një ndryshim shumë i madh për mirë për ujorin. Okej, okay, do të jetë një fazë reflektimi, me sa duket. Po, do të jetë reflektim dhe shërimi mbi të gjitha. Okej, okej. Sepse do të jetë kuar që të shëroj veten e tij. Okej, okay, në rregull. Për peshqit, pjesa e parë e muajit faktikisht do të jetë për sa i përket anës së tij psikologjike, dhe anës së tij shpirtërore. Mund të jetë pak i mbyllur në vetvete përse për këtë pjesë të parë. Domos deri në datën 15-16 do të jetë një muaj i cili do të jetë më tepër i mbyllur në vetvete, do të filloj të reflektoj edhe për veten e tij, por edhe për marrëdhëniet e tij. Do të jetë një periudhë që do të filloj të mendoj më tepër çfarë balance kanë këto marrëdhënie dhe do të pas gjithë se periudhë reflektimi do të vërë re se ku ka ngelur mangët për veten e tij dhe çfarë i është dhënë e mangët. Prandaj pjesën e dytë të muajit
do të jetë më i bindur për çfarë kërkon, edhe nga jeta e tij dhe nga vetja e tij, do të jetë një periudhë vërtet shërimi për sa i përket ansës tyre psikologjike, mund të marrë trajnime për sa i përket rritjes së tyre personale, mund edhe të shkojnë te diçka trajnime për ose më të themi mund të shkojnë te psikologët, mund të shkojnë te psikiatrit, ose mund të marrë trajnime të tjera për sa i përket ansës tyre psikologjike dhe për të shëruar ato anën e tyre shpirtërore, gjithçka do ndihmojë shumë, siç e thash, në pjesën e dytë të muajit, sepse në këtë pikë, në pjesën e dytë të muajit do të keni zhvillim shumë të madh për sa i përket anës të reale, vendit të punës dhe karrierës së tyre. Prandaj, pjesa e parë e muajit, si thua, do të jetë ajo, do të jenë pak a shumë të futur në guacë, ndërkohë që pjesën e dytë do dalin nga kjo guacë, do dalin vërtet të shëruar dhe do fillojnë që të marrin ose të kërkojnë edhe nga bota, edhe nga vetja e tyre, ajo çfarë ju duhet. Dhe çfarë nevojitet për të pasur një jetë më të shëndetshme. Për të kaluar te periudha e vet, për të kaluar te periudha e vet pastaj. Për ta mbyllur shenja më me fat e këtij muaji. Shenja më e mirë pra e këtij muaji. Shenja më me fat e këtij muaji, të them të vërtetën, nuk mund të them që ka një fikse, por që për mendimin tim shenja më me fat do të ishte shenja e peshorës. Dhe e binjakëve, faktisht e binjakëve, po ndrojmë. Ne prisin binjakët, okay. Ne prisin dashin. Jo, gjithsesi, s'ka gjë të kende këta në qikë patë të muaj. Êshtë shkurtër, gjithsesi, është muaj shkurtër. Këtë muaj, për mendimin tim, ajo që do t'jetë me më tepër fat, do t'jetë me tepër mundësi, për për zhvilluar edhe nga... Pa. Denisa, nga të qëta. Faleminderit shumë, faleminderit që ishe sot me ne dhe na dhe këto informacione bërë një parashikim për gjitha shenjat e horoskopit. Ne të presim në studio herë tjetër, do të kemi lidhje her pasere me ty për të zbuluar më tepër rreth shenjave të horoskopit. Shumë kënaqësi si gjithmonë. Ju përshëndesim, ditë e javë të mbarë. Gjithëmirat. Gjithëmirat. Para se të shkojmë në pjesën tjetër, do bëj vetëm një urim fare të shkurtër për një ujor shumë të rëndësishëm në jetën time, është vllaim që sot ka ditë një, u bësh edhe 100 vjeç. Të dua shumë. Edhe 100, publicitet edhe të ftuarin e radhës.